Përshëndetje të nderuar televizionistë, mirë se erdhët në edicionin e lajmeve këtu në Televizionin Opinion. Në Korish u mbajt manifestimi përkujtimor kushtuar 16 vjetorit të betejës së Kabashit dhe u shënua dita e shkollës. Gjykata themelore në Prizren vendosi një muaj para burgim ndaj të pandehurve Korab Kryeziu dhe Besart Morina nga Prizreni. Arrestohet një person me dyshimin për dhunimin e një të miture. Themi zhvillimeve të ditës së sotme në fshatin Kurish, sot është mbajtur në oborrin e shkollës, e cila që nga viti i kaluar mban emrin dëshmorë të Kabashit. Manifestimi përkujtimor kushtuar 16 vjetorit të betejës së Kabashit, pjesë e këtij manifestimi ishin familjarë të dëshmorëve, veteranë invalidë të luftës, përfaqësues të institucioneve të ndryshme dhe banorë të këtij lokaliteti dhe fshatrave përreth. Zyrtar komunal, familjar të dëshmorëve, veteran e invalid të luftës, përfaqësues të institucioneve të ndryshme dhe banor të këtij lokalitetit dhe fshatrave përreth kanë marrë pjesë në akademi përkujtimore kushtuar 16 vjetorit të betejës së Kabashit. Me këtë aktivitet u shënua edhe dita e shkollës, e cila mban emrin dëshmorët e Kabashit. Ndërka që kryesuesi Kujtim Gashi tha se lufta historike dëshmorëve është ajo që falësaj ne jemi sot së bashku dhe të lirë. Dëshiroj që fjalimin tim ta filloj me një citat të Arbër Gjaferit. Unë besoj se drejtësia gjithmonë ngallnjen, por duhet të plotësohet një kusht. Të ekziston një subjekt, një kërkues që të zbatohet drejtësia ose një ankues që denoncon padrejtësinë. Beteja Kabashit ishte beteje kundër të padrejtave, kundër mohimit të lirisë, kundër gjenocidit dhe masakrave të vazhdueshme, kundër vrasjeve e burgosjeve, të shumë intelektualëve të kësaj treve, ishte mbrojtje ndaj qytetarëve të pafajshëm e të pambrojtur nga një makineri barbare e vrastare. Beteja e madhe e Kabashit ishte kulmi i përpjekjeve të shumë gjeneratave e shumë burrave të Kabashit për liri, demokraci dhe pavarësi. Kush mundej të imagjinonte se në vitet që i lan pas, në kulmin e barbarazisë së pushtimit sërb në Kosovë, se ne sot mund të jemi të gjithë të bashkuar këtu. Padyshim që lufta heroike këtyre 6 dëshmorëve dhe të gjithë dëshmorëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës, të cilët po i përkujtojmë sot, na mundësuan që ne sot të jetojmë në liri e të bashkuar dhe të punojmë për të ndërtuar shtetin ligjor, të zhvilluar dhe të integruar në mekanizmat euroatlantik. Lulzim Kabashi ish komandanti, kurse bashkëfolësit e tij edhe ish komandanti rikujton betejën e Kabashit, duke cituar edhe kujtuar edhe të mirën që kishin pësuar militantët serb 16 vite më parë nga batalioni i Kabashit. Ky përjetor i 16 i betejës së lavdishme të ushtrisë lirimtare të Kosovës na gjen ende në një vorbol të fuqishme të moskristalizimit të mendësisë së shtetit ndërtimit. Ende nuk kemi arritur të vendisomi mjaftushëm se sakrifisa dhe gjaku i derdhur i bive më të mirë të këtij vendi nuk ishte vetëm çlirimi nga zgjedhja serbe, por në idealin e tyre ishte edhe ndërtimi i një shteti të fuqishëm në shërbim qytetarëve dhe gjeneratave të reja. Por që të kemi një shtet të fuqishëm dhe funksional, edhe ne si qytetar duhet të japim kontributin tonë konstruktiv dhe pozitiv dhe të ndrojmë çastin e rezervuar ndaj të drejtave tona qytetare dhe anasjelltas. Obligimeve tona ndaj shtetit. Të nderuar pranishëm, para 12 vitesh e kam thënë se ushtria shërimtare e Kosovës, si ushtri vullnetare, ka pasur një numër minor të ushtarëve të cilët, për nga karakteri moral, njerëzor dhe kombëtar, nuk i kanë pasur vlerat që janë pjesë e kësaj ushtrie. Por prapo ju them se ata nuk janë krijuar nga UÇK-ja, por të tillë kanë ardhur në UÇK, kanë vepruar mbrenda UÇK-s, kanë dalur nga UÇK-ja dhe kanë keqpërdorur maksimalisht këtë emër. Por emri i ushtrisë shërimtare të Kosovës nuk mundet as njolloset, as përbaltet, se është emër i praruar me gjakun e bijve dhe bijave më të mirë të këtij vendi. UÇK nuk janë veç tri shkronja, janë dhe do të jenë themeli, frymëzimi dhe rruga të cilën do ta ndjekin gjeneratat e tëra. UÇK janë shkronja të shenjta. Shkollës, nxënësve dhe arsimtarëve dhe gjithë qytetarëve të Korishës ju uroj ditën e shkollës, duke ju uruar sukses dhe punë të mbarë në edukimin e brezave të ri
si një profesion i shenjtë dhe një ardhme jona më e mirë. Për gjithë dëshmorët e kombit, lavdi qoftë, gjithmonë kujtimi për ta. Lavdi. Ndërsa drejtori shkollës dëshmorët e Kabashit Mustafa Ahmetaj në fjalën e tij përshëndetse rikujtoi historinë e Kabashit të 16 viteve më parë dhe historinë e shkollës që nga ajo kohë e deri më sot. Regj Ukaj, përfaqësuesi i fshatit gjatë fjalimit të tij, kujtoi historinë që nga lidhja e Prizrenit e deri tek betejë e Kabashit dhe e Korishës, duke rikujtuar kështu edhe dëshmorët e Kabashit, Korishës dhe disa të Republikës së Kosovës. Pas fjalimeve, përshëndetse u ndan edhe mirënjohje për dëshmorët dhe të tjerët që dhan kontributin e tyre për lirinë e vendit, mirë po dhe për ata që po vazhdojnë të dhënë kontributin e tyre dhe në ditët e sotme. Ku me qëras, familjarët e dëshmorëve falemnderuan të gjithë për punën që po bëjnë për dëshmorët dhe që nuk po i harrojnë ata. Ndërkaq, përmbyllja e kësaj ceremonie u bë me një program kulturo-artistik të organizuar nga arsimtarët dhe nxënësit e shkollës Dëshmorët e Kabashit. Gjyqtari i procedurës paraprake në Departamentin e Përgjithshëm të Gjykatës Themelore në Prizren vendosi që të pandehurve Korab Kryeziu dhe Besart Morina nga Prizreni të caktohet masa para burgimit në kozgjatje për 30 ditësh. Gjyqtari procedurës paraprake në Departamentin e Përgjithshëm të Gjykatës Themelore në Prizren vendosi që ndaj të pandehurve Korab Kryeziu dhe Besart Morina nga Prizreni të caktohet masa e paraburgimit në kozgjatje prej 30 ditësh. Për shkak të dyshimit të bazuar se Korab Kryeziu ka kryer vepër penale, sulm ndaj personave zyrtar gjatë kryerjes së detyrës zyrtare dhe vepër penale, asgjësim apo dëmtim i pasurisë, ndërsa Besart Morina me veprën penale të kanosjes. Në njoftimin e zyres për informim të gjykatës themelore në Prizren, thuhet të pandehurit dyshohen për shkelje të kodit penal, atë me datën 15 mars rreth orës 4:10 minuta në Prizren në rrugën Ismail Kryeziu. Seriozisht e kanosin personin tjetër me fjalë se do t'i shkaktojnë ndonjë të keqe me qëllim të friksimit apo të shkaktimit të ankthit personit të tillë. Në atë mënyrë që përderisa zyrtarët policor për shkak të mos respektimit të shenjave të komunikacionit e ndalin ato mjetin, më pas kur zyrtarët policor i kërkojnë dokumentin i pandehuri i është drejtuar zyrtarit policor të dëmtuarit L.Th. duke kërcënuar me fjalë pasi që ia vën pranga të pandehurit K.P. Kryeziu, ai me shell me godë derën dhe xhamin e automjetit, duke i shkaktuar dëme pasurore stacionit policor në Prizren. Dhe nga lëvizja pa kontrolluar e godet me duar zyrtarin policor A.M. me qëras i shkakton lëndime trupore. Policia Kosovës njofton se në Prizren është arrestuar një person pasi që dyshohet se i njëjti ka dhunuar një femër të moshës së mitur. Gjithashtu njoftohet se një vajzë është trafikuar nga Shqipëria në Prizren. Vajza e trafikuar është dërguar në strehimore. Në Prizren është arrestuar një person si i dyshuar se i njëjti ka dhunuar një femër të moshës së mitur, ka njoftuar policia Kosovës. Raportohet se me 16 mars është arrestuar një person pasi që dyshohet se i njëjti ka dhunuar viktimën femër të moshës së mitur, thuhet në raportin policor. I njëjti ka shantazhuar viktimën se do t'i publikoj disa fotografi intime të cilat i kishte bërë me rastin e dhunimit, thuhet në njoftimin e policisë së Kosovës. E përrjedhoi i dyshuari pas intervistimit me vendim të prokurorit të rastit është dërguar në mbajtje. Thuhet mes të tjerash në njoftimin e policisë së Kosovës. Në raportin ditor, policia e Kosovës gjithashtu njofton se një vajzë është trafikuar nga Shqipëria në Prizren. Vajza e trafikuar është dërguar në strehimore. Në raportin e policisë thuhet se me 16 mars është arrestuar një person nga Shqipëria në ndyshimin se ka kontrabanduar një femër shtetase të Republikës së Shqipërisë, ku pas i intervenimit në prani të mbrojtjes të viktimave është dërguar në shtëpi strehimore, njofton policia e Kosovës. I dyshuari pas intervistës në vendim të prokurorit është dërguar në mbajtje. Edicionin e lajme vazhdoj më të tjera zhvillime nga vendi dhe rajoni, pasi që nuk kishte kurum për të diskutuar dhe përcaktuar një seancë të re parlamentare, kryesia e kuvendit ka shtyrë mbledhjen e saj për një ditë tjetër.
Kryesia Kuvendit ka shtyrë mbledhjen e saj për një ditë tjetër pasi që nuk ishte kurum për të diskutuar dhe përcaktuar një seancë të re parlamentare. Mungesa e kryetarit të Kuvendit, Kadri Veseli, nën kryetarit Sabri Hamiti dhe përfaqësuesit të listës serbska ka bërë që të mos arrihet kurumi i nevojshëm. Ndërsa interpelanca paraprake kryeministrit Isa Mustafa për gjykatën speciale ka kërkuar nga lëvizja vendvendosje, do të shtyhet për javën e ardhshme. Donika Akadaj Bujupi tha se kjo tregon ndoshtimin e kësaj qeverie në 100 ditën e parë, cila do duhej ta sillte planin qeverisës. Promovimi I Kosovës në vendet e Amerikës Latine është një ndër sfidat kryesore në rrafshin e marrëdhënieve ndërkombëtare. Kryetari I Kuvendit e ka bërë këtë deklaratë para fluturimit për në Panama. Kryetari I Kuvendit të Kosovës Kadri Veseli ka deklaruar se promovimi I Kosovës në vendet e Amerikës Latine është njëri ndër sfidat kryesore në rrafshin e marrëdhënieve ndërkombëtare. Kryetari I Kuvendit ka postuar një fotografi në profilin e tij në Facebook ku shihet duke pritur fluturimin për në Panama. Në faqen e tij në rrjetin social, kryeparlamentari Veseli ka shkruar në Lisbon në pritjet e fluturimit për në Panama duke konsultuar materiale të përgatitura nga Ministria e Punëve të Jashtme për vendet e Amerikës Latine. Promovimi I Kosovës në këtë kontinent dhe konsolidimi I lidhjeve në vendet e këtij rajoni është njëri ndër sfidat kryesore tona në rrafshin e marrëdhënieve ndërkombëtare. Avokati I popullit Sami Kurteshi ka akuzuar institucionet më të larta të shtetit, ato vendore dhe ndërkombëtare për mos transparencë në lidhje me hetimet që ombudspersoni është duke I bërë rreth falsifikimeve gjatë emërimit të gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese. Avokati I popullit Sami Kurteshi ka hedhur dyshime se zyra presidencës dhe zyra ABE-s në Kosovë po fshehin diçka në lidhje me këtë çështje, pasi që sipas tij këto institucione kanë dhënë përgjigje diplomatike në lidhje me pyetje direkte që institucioni që ai drejton u ka adresuar atyre dhe e pyesin presidentën se kush po I sheh këto të dhëna dhe pse po I sheh ato, ka thënë Kurteshi. Sipas tij zyra presidencës dhe zyra Bashkimit Evropian janë duke nënvlerësuar punën e avokatit të popullit. Ai ka mohuar deklaratat e zyrës së presidentës e cila kishte përgënjeshtruar deklaratat e para të avokatit të popullit në lidhje me dyshimet dhe manipulime rreth vendimeve të marra gjatë emërimit të gjyqtarëve ndërkombëtar në gjykatën kushtetuese. Atë që e kemi thënë ne është plotësisht e vërtetë dhe jo ajo që ka thënë zyra e presidentes për ne, tha Kurteshi. Ai ka theksuar tutje se ne kemi dhënë një deklaratë për 9 mars në lidhje me hetimet që jemi duke zhvilluar, në lidhje me pjesëmarrjen e Enver Hasanit në çështjen që kemi dërguar në gjykatën kushtetuese. Ne e kemi konsideruar se Hasani, para se t'i referohet çështja në gjykatën kushtetuese, ka marrë pjesë apo është involvuar në komunikimet me misionin evropian në Kosovë, ULEX, dhe zyrën e Unionit Evropian dhe konsiderojmë se me këtë ka bërë një shkelje të ligjit për gjykatën kushtetuese. Ambasadori I Holandës në Kosovë Robert Bosch ka deklaruar se tani më është vendosur që Kosova duhet të ketë një gjykatë speciale, por tashmë mirë është që ajo të mos refuzohet, pasi do të formohej prej OKB-s, ku janë edhe disa vendime që nuk janë mike të Kosovës. Ambasadori I Holandës në Kosovë Robert Bosch ka thënë se ende nuk dihet nëse gjykata do të ketë selin në Holandë, por që për fillimisht duhet të merret leja dhe pajtimi I parlamentit holandez. Këto deklarata Bosch I ka bërë në një takim me studentët e shkencave politike të Fakultetit Filozofik të Universitetit të Prishtinës, para së gjithashme sa di unë gjykata speciale do të vinë në Holandë, sepse parlamenti ynë pajtohet me këtë, por parlamenti ynë nuk di asgjë për këtë, pasi që ata nuk janë të informuar ende. Ata natyrisht kanë lexuar në gazetë, por zyrtarisht nuk janë të informuar pasi që ne jemi duke pritur që së pari ky proces të përfundoj, pasi që ju e dini që parlamenti juaj nuk është pajtuar dhe nuk e ka diskutuar këtë çështje, kështu që parlamenti ynë nuk mund të merret me diçka që ende nuk ekziston, ka thënë Bosch. Ambasadori Bosch para studentëve ka thënë se Kosova ka nevojë për një gjykatë speciale dhe se refuzimi I saj po bëhet nga ana e opozitës dhe nuk është e mirë. Çështjet e përmendura për t'u trajtuar nga kjo gjykatë do të kalonin në gjykatë që do themelohej nga organizata e Kombeve të Bashkuara aty nga ato shtete që nuk janë aq miqësore me Kosovën. Natyrisht që ju duhet gjykata speciale sepse pak a shumë është vendosur se duhet të kemi atë, sepse po që se do ta refuzonit do të ishte shumë keq për vendin tuaj. Marr parasysh se gjykata do themelohej nga UKB-ja, pastaj tani të paktën do të kemi një gjykatë e cila do të jetë një gjykatë UKB-s. Vendet që nuk janë mike me vendin tuaj kanë shumë ndikim, prandaj edhe ka ardhur kjo ide për ta themeluar gjykatën de facto. Mase jo de facto, por ligjërisht në ULEX-in, ka thënë Bosch. Holanda, sipas ambasadorit Bosch, pasi që ka qenë njëri ndër shtetet e para që ka njohur Kosovën si shtet, ka ndihmuar atë në shumë fusha si
në liritë dhe të drejtat e njerëzit, në pajtimin e mes të komunitetëve, në sektorin e ekonomisë, si dhe në fushat të drejtësisë. Institucionet e Kosovës nuk do të bisedojnë me autoritetet e shtetit e Holandës për formimin e gjykate speciale për krime luftën e Kosovë. Kështu ka thënë nën kryetari i kuvendit të Kosovës, Gjavit Haliti, sot në kryesit e kuvendit. Nën kryetari i kuvendit të Kosovës, Gjavit Haliti, sot në kryesit e kuvendit, para gazetarve ka thënë se formimi gjykate speciale që pritet a ketë sëlinë në Holandë, autoritetet kosovare do të bisedojnë me Brukselin zyrtar. Unë besoj se këto institucionet e Kosovës nuk bisedojnë me Holandën pas miratimit të ndryshime kushtetuese të statusit që duhet ta ketë gjykata. Brukseli merret vesh me Holandën, jo parlamenti i Kosovës, besoj që kështu duhet të jetë, tha Haliti. E sa i përket çështjes së interpelancës së kryeministrit Mustafa, e kërkuar nga lëvizja vendosje për përgjegjësinë kushtetuese të qeverisë së Kosovës lidhur me formimin e gjykate speciale, ai tha se kjo është shtyrë për javën e ardhshme, ndërkaq shefja e grupit parlamentar të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Donika Kadaj-Bujupi ka kritikuar kryeministrin Mustafa për mos dërgim të planit të punës së qeverisë për deputetët e kuvendit. Ajo është shprehur se kryeministri nuk ka çka të deklarojë për punën e tij, por siç ka thënë ajo është në rregull që puna 100 ditëshe e çdo qeverie të diskutohet në kuvend. Nesër bëhen 100 ditë të qeverisë Mustafa, thaçi, dhe po ashtu jashtë çdo rregulle të drejtanishme, nuk do të jetë në seancën e radhës për dorëzuar planin e punës, ka thënë ajo. Nesër në një ceremoni zyrtare, Kadri Kastrati pritet të dorëzojë detyrën e komandantit të Forcës së Sigurisë së Kosovës, Rahman Rames. Nesër në një ceremoni zyrtare bëhet dorëzim pranimi detyrës së komandantit të Forcës së Sigurisë së Kosovës. Në këtë rast Kadri Kastrati pritet i dorëzojë detyrën Rahman Rames. Dorëzimi do të bëhet me leximin e dekretit të presidentes për dekretimin e komandantit të FSK-s në ceremoni. Pritet të marrin pjesë presidenti i Republikës së Kosovës Atifete Jahjaga, kryeministri i Kosovës Isa Mustafa, ministri i FSK-s Hakid Emulli, komandanti i FSK-s general lejtnant Kadri Kastrati, general major Rahman Rama, komandant i Kforit, General Major Francesco Paolo Filiulo, ambasador dhe atashe ushtarak të akredituar në Kosovë, përfaqësues të NATO-s, oficer të lartë të FSK-s të Kforit, si dhe personalitete politike dhe ushtarakët të vendit dhe të huaj, transmeton KP-ja. Ceremonia ndorimit të komandantit të FSK-s do të filloj me inspektimin e njësive të FSK-s nga komandanti i FSK-s dhe presidentja e Kosovës. Shikues të ndëruar të televizionit Opinion, kështu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendje, shikim të këndshëm të programeve në vijim. Bashkëmirëpafshim.